Lufta ruse në Ukrainë mori vëmendjen kryesore të Asamblesë së Përgjithshme të OKB-s me Gjermaninë dhe Francën që dënuan ashpër atë që e quajtën imperializmi i Putinit. Katari dhe Senegali kërkuan rinisjen e menjëhershme të bisedimeve të paqes, ndërsa Lituania bëri thirrje për ngritjen e një gjykate të posaçme për ndëshkimin e krimeve të Rusisë në Ukrainë. Kancelari gjerman Olaf Scholz tha se Putin duhet ta kuptojë se nuk mund ta fitojë luftën, ndërsa tha se nuk ka asnjë justifikim për nisjen e fushatës së agresionit në shtetin fqinj. Nuk ka justifikim për pushtimin rus të Ukrainës. Presidenti Putin e nisi luftën me të vetmin objektiv, të aneksojë Ukrainën. Vetvendosja, pavarësia politike nuk vlen për të. Ky është imperializëm i qartë dhe i pastër. Rikthimi në imperializëm është një katastrofë jo vetëm për Europën, por për të gjithë rendin paqësor global. Në një fjalim të pasionuar, presidenti francez Emmanuel Macron tha se asnjë vend nuk duhet të qëndrojë neutral në dënimin e luftës ruse. Ata që qëndrojnë të eshtur sot po i shërbejnë kauzës së imperializmit të ri, një cinizëm bashkohor që po shkatron botën. I bëj thirrje anëtarëve të Asamblesë se na mbështesin në rrugën drejt paqes dhe të veprojnë për të detyruar Rusinë të heqë dorë nga lufta. Megjithatë, disa vende u dukën jo aq të gatshme të zgjedhin se cilën anë të mbajnë. Presidenti i Senegalit dhe njëkohësisht kreu i Unionit Afrikan tha se Afrika ka vuajtur mjaftueshëm barrën e historisë dhe nuk dëshiron të bëhet terren mbarështimi për një luftë të re të ftohtë. Katari i bëri jaon thirrjeve për bisedime paqje, ndërsa presidenti turk Recep Tayyip Erdogan tha se marrëveshja ndërmjetësuar nga vendi i tij dhe OKB për eksportet e dritrave ishte një prej arritjeve më të mëdha të organizmit global në dekada.